Gjykata e Apelit në Durrës ka vendosur që të rikthehet në Gjykatën e Shkallës së Parë çështjen Veliera, me argumentin që hetimet nuk kanë qenë të plota. Ky hap ndërmarr I lë rrugë të lirë rihetimeve. Ndërkohë, që është rradha e palëve që të paraqisin provat dhe qëndrimet e tyre në gjykatë. Projekti I shumë debatuar Veliera që nga prezantimi I tij është shoqëruar nga kundërshti, protesta të shoqërisë civile, por edhe betejë ligjore. Në nëntor të vitit që lan pas, Bashkia e Durrësit anulloi procedurën e mërtuar faza e 4 të sheshit publik para hyrjes së portit të Durrësit, pasi u konstatua se dokumentet e tenderit përmbanin gabime ose mangësi të rëndësishme. Me një vlerë prej 248 milion lekë që do të shërbenin për realizimin e veçjes së sipërme të strukturës, kjo fazë punimeve pritet të zgjasë një vit, duke shtyrë kështu edhe më tej afatin e përfundimit të projektit. Pak vite më parë, Gjykata Administrative e Shkallës së Parë vendosi pezullimin e punimeve pas një padije të organizatave të shoqërisë civile. Por ky vendim u rrëzua nga Gjykata Administrative e Apelit, e cila I hapi rrugë ndërtimit të strukturës me hekur dhe beton. E nisur më shumë se 4 vite më parë, Veliera ende nuk ka përfunduar. Më herët, në majën e vitit 2020, kur vendi ishte në izolim të plot si pasojë e masave anti-Covid, u miratua edhe një fond shtesë prej 850 milion lekësh si shtesë kontrate për vimësinë e punimeve. Kostoja e projektit Veliera fillimisht u përllogarit rreth 6 milion euro, por në këtë pikë, jo vetëm nuk dihet se sa do të kushtojë, por as edhe se kur do të përfundojnë punimet.